Allahu Teala. Ne, e realet e kalume dhe prapë e
kam zu Muhammed Mustafa'ja, dashnia në mesin e muslimanëve, dashnia në mesin e xhamatit, në mesin e xhallarëve, në mesin e familjarëve, në mesin e paradisit, në fesë, në mesin e akrabave, është punë e shenjtë. Ata të cilët e lanë dhe ja kthejnë shpinën kësaj pune, e cilë është e shenjtë, ta dinë se ditën e gjikimit kanë më përgjigjë nga Allah i dhe qëla. Ditën e gjikimit kanë më përgjigjë nga Allah i dhe qëla. Në kam zu kështë Muhammed Mustafa'ja, por në kam zu e dhe blisti tonë, bababar tonë, pagaj lokët tona, si në kam zu mërë në tona, ju kujtonë, këta të më blesht që janë e dinë shumë mirë. Ma mirë se one, unë jam mirë shumë për disa për gjëmatit këto. E dinë shumë mirë si ata dashuri kishin, ata nënët tona kishin dashuri edhe ndaj evlarve, edhe ndaj akrabave, edhe ndaj burit dikësi me e dashtën. Jo me e dashtë, së kërë këtë kone fundit me budalalëke, me budalalëke nga për qarëshi, me budalalëke nga për vende, kur nuk dohët, ata dishin që e shpreshin dashuri, ndaj bashkëshortin të dhe, këtë fëmijë o mlesmi në hangër buk, në kore në akshomit, se mu dike buka kura ha, në taj kishin lidhë blesh, tre haje, e kishin lidhë me namazët, subhanë Allah, neve në të këtë, o qo, sa ishe buk në katon sa pa atërë, kuri baba gjallë si fëmi, vallaj në gjasht e gjithë, në shtatë në shtroke sofra, pëse dhe gjahë, gjasht e gjithë në hangër buk, si ta lefti furku, në gjasht e gjimës, në shtarë zofra u nëke, ma shtarë dhe kushu qërke s'ka bukma, u kanë rritë zofra, që e njëzshin me namazin e sabaj, me namazin sabaj, pak kuran, pak dhikër, u nëke zofra, e njëzshin drekën me namazin e drekës, pi dreke u shtoke zofra, u dikën shpejt e duat zofra, në kshom, pi namazin a kshomit drejt e shpejt, kur shkudzoj ke me dalë jarë, sot e njëz gjëmë të du e dhe të mitë dalin e nësë shumë dalë në për të një. Po herët ku me shkua që t'i du një kini më dalë mësa tekëm, a për mësë kini shumë herët, a bëmë bëtë më vojnë. I kindia herët, për i zatë zotit, kërë më leshmi që t'i ku djeshtë për ndalë me angërë bukë në këshëmë, me më ndoshmi si mi, si cullë, ka jo në arabe mu më dhojke edhe ti ka thonë, salvan. E nëj ke sopër në katale dhe vende baba, pi gjamije në tarë. Kërë shkëtëzën ke me prejë në bukë, se ujë të nëke nana, ujë të nëke nështë ishë për punë me babën, nana ujë të nëke ju prishke qëfi, me e nga të kërështë donë, donë të pësi, në grosha për në sahanë, para patës, para do ma gjinjë, da ju më njerë i ke hapë, subhanë Allah. Kuan kjo ma? A ka metën kjo? Ka metë të pleshtë ala, ala të pleshtë ala një pjesë drive, ama pjesë e drive, për e shprejnë ndryshme me do metoda që nuk janë halal. Edhe dashurin mes bashkëshortës vetë për e shprejnë jo metodat mira. Shkom në restoran, a i përdore, ki përdore. O burë, shaj ki e ketë groje, ka një kandimi, mara përdore në shpej majë. O burë, mos dyrë para halkive, mos dyrë në restoran, mos dyrë në kafe, të në përdore e kanë gjithë. A i shtë në godorë, subhanë Allah, marë e koftja, së një koftë. Na i poshtë tërësirë sot edhe venjë edhe kombi. Nuk në latë stirë kërkën me dalë pashari Allah jo. Ajo e mlume, ki i mlume. Nuk shprejë dashuria këto. Ja, dashuria nuk shprejë këto. Dashuria në dryshë shprejë. Atë kalëzojnë një. Një prej burave pleqve tonë. Prej pleqve tonë. E kalëzojnë pleqve për sigurit është edhe ju e kitin të ju. Një kod ka. E pas ka bardën grujën në spital. 5 vjetë ajo e smutë e shtrime në spital, mërë në mërë. Për qdo ditë në sabat, pas ka shku ka fjallë ka ongër, a që e ka mërë një kje vrekë dhe një jugur ka shku a që ka ongër ka fjallë. Një ditë për ditëve, pas ka bardë punë qërshik, tonë këtë qërshik të kumë, edhe u ka në sabat në mëngjes, ora 5, u ka zatekë për dikani kumë do të mu, mu qumë a shvecën në ndodhë më kona gjithë e spitali. Ta përse akim dhe takim dhe doktorin e mjekon e kryes, jo nuk kam ba jam su që sa vjetë në shpajon spital,
Unë shkoj aka fjallë dhe ajo që vrejti në anë gata saj. Subhan Allah. E dhe veti aje paska vetën i ka thonë, kjo është mësim për ne, për mua dhe për juve. I paska thonë, a e smuta ja, shaka, pa e smuta që 5 vjetë. Si ka allë, nuk di, i qashtë nuk njef, ma, nuk shef, nuk njef, edhe nuk shef, edhe nuk njef, kërkan nuk njef. Aje ka njës me keshë, këtu që janë gjithë, Allah, Allah, e dhe mësis njef, se shkon mirë, se shkon dhe ajo ti, për ditë sa ta ka fjallin me, e dhe marë mu, që 50 vjetë ka fjall hape. Një meri nuk më një, ma une e një kushajo, që ajo me ka rujt bravë, ajo me ka rujt nderi, mi ka rujt mit, mi ka edukuf mit, mi ka mësuf mit me falë namaz, në sabat që unë me nanë në falë një sabat, unë shkuj shampuna e si ka dënë fëmijë ratë, që unë e falë një drekër, falë në shumë, a në se sa që baba, a në se sa nuk ka baba, ajo më një me nuk më një, une e një atë kushajsh. Eri në fund dekës ka fjallë me atë ka hunë. Subhanallah, a nuk kam kjo për të përshëndeta? Vërdeta për të përshëndeta. Ne e kemi se janë gjallë, disa dhe nuk janë dinë. E patëm rasin edhe në batic, atë që e mitën, ne e kemi me ratë. Kër të vdesim dajmi, edhe bëjmë marketing, e lojdo më në borë, më një marketing, marketing politik mos bani me gjenazot e njerëzve. Mas i vdesin, dalin do nga përmediume, që 10 vjet nga përgjubra i mledhë që shkos ka pat me angrë, kuj një konë ju se si një mledhën në shkume në dimu. Pse nuk ja kini qu fitrën, pse nuk ja kini qu se gjartin, pse nuk ja kini qu sa ta ka, pse një arë në mujt nuk ja kini marë një paket me arë gjua dinve, kur të vdesin, i mledhën edhe si cili shep men, si cili ma i men shumë se qetëri, nga ka zut, nga ka zut edhe nga prishën, nga humët për i sartësotit, lëni këta, mundoni, se cilë mahal, le të shprejt dashurin të mahalat, i të rap, edhe të shove rap, për shakimi dhonë edhe Ramazan edhe prate dhevi, edhe zekati, edhe sadakatul fitri, edhe ndima, nuk ta kondin pikto me qënë Kosovë, asa i Kosovës pikto me prukto, asa i të dohës pikto me prukto, ose ti me qënë të dohë, ja, a i të dohës edhe i Kosivarit i ka bukarat e vetë. Kur mos kete a kepje e këto, të kur mos kishën katonin dëmë fukarat, që të për i katonin fukarat, ratë sara katon fitrin edhe zëqatë, mas i të vdesin dalmi, shesmi men, e, po, që e qërë në kushtë më në këshirë, së më anë Allah. Moni mërë në shpinën e fukarave, moni, në shpinën edhe atinëve jetime, moni se sotit do të nabdënojë do një djetjarën, rona Allah, sa të me lhamdurillah të në arrujt sotit për hatën ndështë të fmive, për hatën pleqve që kanë metën, për hatën plakave dhe lokeve që kanë metën, për hatën ku të atishtë për hatën e kuj, për shqipe se ka një fmirë, mirë për në kemi nisën, edhe javën e kalume për meta kemi nisën me i përzi kaplët, sotin shava gjithë neve në dunja, rëmë dhe alemi, dhe në mbrojnë, Allah i madhë, në mbrojnë, ja, rëmë, o mirë javën e kalume e vdëceka, para se me vdekën, para se me vdekën janën fjallë që e ka thonën, edhe ditën dashpe e ka zëshon dashni e ka pap, ndaj shokve vetë, ndaj gjëmatve vetë, i dha gjallin dhe shkove të ajshën, edhe dhuj, a mjek leje me uvorosën në katë shokve mi. Shko dhuj të pingamiri sa në dhaha ali vësëllemi, edhe te e ba pikri që ati nga për du tjek, nuk du, gjallin kon me ata i kam ndoshkën, i kam deru, i kam respektu, edhe i vdep për du tjek ma qenë nga tata, nga tati. Kështo i ba? O të mani kur i edhe vdekja, atë dit që për vdes, i ka ju kalzoj gjaj edhe gjemë vete i ba. Edhe atinve të afrë me i ba, tha i kam ba Muhammed Mustafa, kjo e të shuri, kjo e më arbet, për qëtë bereqe, për këtë jetë zoti bereqe, që ka dhonë atin, ishala dhe neve në japjarëm, nuk në re maharum për i bereqenit vetë, për i rahmetit vetë, për i të shurisë mesin neve që do të kemi. Ju tha atinve tha e kam ba për nga meri në andër, shirin? Sallallahu aleyhi wa sallam, e kam ba në andër, tha ishtë në kanën truqë të hangër në sofër, për nga meri e bubekri radiallahu anhu, dhe zëti omeri radiallahu anhu. Dashtë të afrona, tha për nga meri, jo, jo, omer, tha i mi të të pritë, tha në këshonë, tha iftar me hangër me ti truqë. Tha në e kam ba një jetë sot me bajtë Ramazan.
Тұрашы бір нүкдат хан, надыр, хайцили еше Мухаммад Мұсафа надыр, екадасан хан, екадан нүкдат хан на барды яй, я ахма. Мұсафа хайбана ние, ме майд Рамазан на филе. Еда атит затым парай кини, ерді күшот масы кини екан митын, тукон ме Рамазан, ifdari na gjemi ata shohët e vetë që ka dërështë afrohët se qaldi ka deshën edhe depi ka deshën. Zotin shalë me shtëm dashni për zveti jarë për belarimin. Zotin shalë e qëpë neve në ndrojë, jarë. Jarë për i shtë dashni me së tebë. E shtë e dashni me së parefisit tonë, shtë e dashni me së vlezërve tonë, shtë e dashni me së matrave tonë, shtë e dashni me së njipëve, së njipëve, jarë. Shtë e dashni me së muslimanve, që te ke fundit, edhe në gjohë se shë jemi farëfis, ne jemi një. Thotë Allahu dhe gjanë kërani kërim, inë dhe në minole e khura, besimtarë, muslimanët, gjithë kush i cili dhe la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ata janë dhe lezër me zbreti, ke gjese din rahim, i dhe ashte ka amin huqës on, ishte ka gjese të kullu, janë si një tropë, do të ketë dashni që ashto, ta ndinë dhinë, do të ndajnë me zreti, si ta ndinë një pjesë e trupit, një dhinë dhe nash rahatsës, këtë trupit do të qëtë rahatsës, subhanë Allah, muslimanët në ta në anën, në gjitha anë të vritën, muslimanët në gjitha anë të vdesin, muslimanët masakrohen, krabë muslimane, rëndohen, në përvëndë të ndryshme të botës, nuk e ngritë zanin kush, Në kanë mujtë gjënatë ndërshëta, Zotin në rrëtë i shabla, ja. Ata të partë i kanë mujtë gjënatë, gjënatë i kanë mujtë, sa të tashme njerë dajmë i da jo pika, të cilën pikë vjenë, me njerë me radhë mas kësaj se shkajëm, pse muslimanët kanë ngellë ndrapa, pse muslimanët nuk bëhecin dhe bata, pse muslimanët janë alan gjumë, pse s'poqëron për gjumi, një prej shkajëve është, thotë Muhammed Mustafaja, sallallahu alaihi wa sallami, nuk bëhët kiamet, për demisa, për të muslimonve, nuk bëhët e rëzillët e rëzillët. Kësa, nuk bëhët kiamet, për demisa, për të muslimonve, nuk bëhët rëzillët e rëzillëve. Dërëtë men, a janë siri e vërët popullinëve, e masakron popullinëve, i bombardon popullinëve, Ku kemi qumë ma shumë? A ka arki hadisi Muhammed Mustafas? A nuk pejkan nga i nga atë partë edhe të Arabve, edhe të muslimanve dhe rozullin të kësorë, për në atë vend që po bërë, që po lunohën, gratë, që po pasakronë fmitë, që po mitën pleqë, edhe po ngrejnë edhe të mitë shakë me kjarë për hidhin maskeri të jetën, të shatitën që nësëma, a i ka bërë shumë Muhammed Mustafaja, ja nuk i ka bërë, edhe është harë Me e mi mite, pa morë për asishka kushke, nashke ushtrije e lirë, nashke në ato shtetit. Me e mi mite, me e masakrum, ose masakrosë sotit, do nëmë këtë të njërë dhe në të të njërë. O me e mirate Allah të hajra hanku, një ditë për i ditëve, ki ishte i pari muslimanve, këshire, dujnë me hecë e kishte zana, sa e kur ishte kërë një parë shtetit, dilë ke hecë ke pakë. Herës këna për Medine u shatitke, ta shofe, a ka të një do një që kanë të një nevojtar, a ka të një fkara, a ka të një iftjaçri, a ka të një jetim që kanë nevoj për të shka që kanë, e këto të ndimoj, dojnë për shatitët, kur dojnë për shatitët, i pa do të deve, këshire shfarë, shembo, i pa do të deve trashën, të deve që këshin angër mirë në përfushën e Medinës. Tha, ku janë këta deve? Ku janë këta? I thanë ja, o filan, spedik sve ljofin da. I thanë, to janë gjallit kretarë, gjallit e mirë në mëminin, ta se tjo mirë, ta pëllajt janë. Ta pëllajt Allah. Tha, mirë një këta fëqoni da, të kaca e muslimanëve. A ta trajha, këtë deve gjira, zahit dhe dhe do, të zgur ljof tash. Në fush, do janë dalume, do janë zaifta edhe dopta, do të mirë trasha. Ta merë një ta këto trashët, këtë ta dëllaj që ajetë, qënë në kasën e muslimanve. I mërën i qënë kasën e muslimanve, shkoj gjalli, Abdullaj, tha, a ba, dhe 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 mija i kishe, i
i kishe konfisku, i kishe marrë, i kishe mshenë, ma kishe marrë pasunia, në ma. Tha të gjesh, në, o, mirë jenë. Tha ata i kim që janë drashën. Tha falë me babë që janë drashën. Tha janë drashë se si të sëva të thonë, ku jam tëtë, gjenë të zhëtë e omerit, kretarë, lene në të hanë, në është kanarë në hangër në aparatët e huja, kanë hangër në grumin e halkeve, kanë hangër në robaqët e huja, kërkush i ka përson se gjenë i kretarit. Për qatë ti morë hapirë se mësë paskon që gjithno si shenë drashë edhe këta, dhe këta këshin medë sa ju se ata qërët, hecë edhe mësë mi banë fjallën, fjallën mësë më banë dimë, o krimë o kjo meselë, o këpët, edhe djallë i vetë ndajnë. Tërë para vdekjes, ki ka qenë kretarë i shtetit, para vdekjes dhe mësë i e thërën, e shpërthi, e helimun nga thikën e helimune, para se me vdekjë dhe të abdullahi djallë i vetë, Tha për më dhimët për e shof, baba, stakfurullah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, për më dhimë për nga mërë, nësa Allah për e përse në shof. Tha të dola për një gotë dhujtë amarë, kër e erë dha, tha sukur që janë nëpë, atë nuk rrijen një stikë, ishte ishtë mund, tha, shpyrë të dhanë, tha kër hina, tha, dhe kishtë në nuk faqën, tha në tokë, për dhejta, edhe tha këtë, mjerë për ti, o, mërë, Vëlejnë ummi, illem jërhamoni jërëmi, mjerë për mu, mjerë për ti ome, mjerë për nonën tonë, si më zbojë rahmet Zotin, si më shlojë Zotin rahmet të ti, mjerë për ti e për nonën tonë dhe për familjen tonë. Tha të kajtën që shvajz adekër dhe, o mirë, mësma në kryen jastek, në manë dhe e kryen. Kume ditë nëse unë e kam mungesa, kam në kësa mëke, kume ditë Zotë e atë një të pifalë, atë agjënojë. Si mështë të mbanje Zotë i Rahmet, si mështë të mëshiroje, shumë zara unë e me fitu. Shumë zara me dajtën një mëmë i kësa agjënojë. Shumë zara në dënja Zotë i me pifalë gjënojë, edhe dhe të kajtën, Zotë i arë pëllë me gjënojë. Kusha kam në Zotë i omi? Fundin që që është ta, kriti në kamje rrishit me shërbetor, me shok, me sahabe, fajnë të vetëm karuza, a i dha jo, a mësë manoni krije një asit, në dhe e në mërë, në dhe e dha, o, mjerë për ti, o, mërë, mjerë për ti, një cullë, një e tymë me paskajt në kohën tënde, që s'ka pak me hangrë dhe me bi, ka me më dhe e të sotit, kretarët e sotit, ata të partë e sotit, Onë si hoqë, të i si këtë magjinë, si i pari i shmijës. Të i pari ma halën, shka i e ma plak, e ma i dyshën, e ki e pasuni. E e disën atë ma halën tane, një jetim me kajtë, sva me hangër dhe me bi, pasha zotin, zotin dhe të naves edhe ti edhe mu. Ku keve te? Këtë gajle e kishte o meri, radi Allah dhe alam. Ku keve te? Një fukara, mës me bat me hangër, o gjeli jem që shka bat, që se saj për i duhtëna, se të të më vesër, Zotin, pëse jeti më të kajshën, së patët me hangër. Një deve dhe hu për rrugën, në këshomit i përfarë, kër i kanë shlupin, në sabaj i kanë shlup, në malë, jo, gjatë, dhe në këshom janë gdhia, dhe vetë janë gdhin shpi, për një deve dhe hu për rrugën, e ka ka dhenë sabaj për i shpi, në këshom s'ka hi në shpi, dhe vetë ka shku që tërkon, ka me në vetë, Zotin, ja, muslimanve që si janë bërë udhën e hubin udhën ajo dhevja. Jo për njerës. Për gjatë për ajmanatin ka me nga vetë, Zotin, ku keve që nuk janë bërë udhën. A i parë, si cili ka, si cili ka, në këtë kontekst për ti hadisit o Muhammed Mustafas, nuk hinë vetëm kretarët e shtetër. Nuk hinë vetëm parë, i parë i gjamiës, hinë edhe i parë i shpijës, edhe i domaqin i shpijës. Njëra i plaki i shpijës, namaz sabajt a i qënë cullë, qënë me falë namazë. Namaz jacijës, a i bilet cullë, qënë me mirë, qënë me evlat të falëmi me gjemarë, a i bilet dhe s'pe falëmi jacijën. Që s'fëtalëmi, në gjami sotu me s'fëtalë, ta falëmi në truqë namazën shpijë, me gjemë, me gruje, me qika e me gjemë. Edhe në pasit pëtisët namazën, a i një kronët ka një faqët a lezojnë.
Ta dishtë cili të ma qenë nuk e banë që që ketë pasha Zotin në të dunjo, ka me në vetë Zotin, edhe ka me në dunu. Bile, bile, dikush në masjacije, sabatë dhe sabatë i mshetë, dritë rëshin, ka dalë më së bëjmë pëtezë për i prazonë, po burë. A të shka të me thonë kjo, të jetë e patu kallë shpijën, edhe të i pimshirësin që të pëjshen një për pëtë gjegën, gjënë pëtë gjegën, vajzat pëtë gjegën, gruja pëtë gjegën, shpija pëtë gjegën, të i përbohën si toshë se a pojmëte. Edhe për e këdhe në shpijën për hikë, në të kallë, në t'i dalë në laka, që të me thonë, të i me falë në masë vetë, ata qëtë këtë në gjumë, të i me falë në cimë, ata të këshirë televizor. Zotin gjalla gjithë për alunja, a rëmë për alunja. Dhe të një mundëson që me qemi prej atimve, si cili është i pari dikun, si cili është kretar dikun, si cili është odheqës dikun, të i në shpion tanë, unë jam shpion tenë, të i në dyqatin tanë, atyve punëtorëve, si mos jam i më shakim, pa shive se të Zotin ke i me dhonë përgjësi, e Allah i dhujan në shalla gjithë dhe neve në alunja, a rëmë për alunja. Zotin shala gjithë dhe në mbrojnë me, o Allah i parë. Ajo si parë janë shtë të shkolla e ka, ajo ka një mësuse që shpasonën, një gjatin, kishdash që hake, që haje hakin. Ajo mësuse asë akati fëmijës, që haje hakin, mështë akajori. E kishpa fëmija mëso ajo me kuta të shka të një problem familjar, edhe ka qitë në që tërkon ajo, i ka thonë gjatin, i ka thonë mësuse, zoj mësuse. Ti pesho si po do me mgeli, shka të të banj une di shka që të mkallojsh? Mas mgeli une, mas jesën dhe i vetëm i që mgeli, se tëran këtë do të më dhoj ka mgelin, ka hundë vidin. Mësusja i dhashto. A i fëmija fukara, fukara lo kësë kam e do shumësht. Tha si të mbisht dhe pi gjenetit, tha une kam të t'kallu, për ndrisha tha të i ngelti. Unë ndarë i fëmija, thani, thani që të rëndorë mësuse, pa në që të rëndorë. Kure ata e përishtja i ati lujë, ta shofe, kishtë anë dheve, dhe gjenej të sunqe, edhe kishtë prunë t'i grumshtë a i fëmija, në gjepa i kishtë e shtikra, dhe du me dhe po, dhe mësuse, a më dhja, ma kimi më ka këtë, dhe po, i morë dhe i qiti në bongre, dhe që ta, dhevi në gjenejti të kam po. Po kesh mësuse, me ata në zonë se të ratë, po i thë sa herë sabah akshom në nësë ja puhti duhet edhe kongë, se bravën ka tek moti. Edhe pitë që atinëve kongëve ku përshkim në nëmë në mora dhe, se ka thonë Muhammed Mustafaja gjenetja nën kongë të kongë të nënës, që ki dhe sa mama dhe gjenetja. Unë dajë mësusje, dhe e pa të hongërë, tha ti nuk i e tha njopi, tha po unë jam aji cili jopi. Edhe u bëndu dhe ajo, ju bëndu para madhërisë Allah, u dhërgjaj, Zotin inshallah gjithë për nërru. Ne i mundë sënë që të bëndohëm, jarëm, si ti bojmë një kuj zullëm, jarëm, nuk e kimi bëmi që vëllë. Si ti bojmë një kuj keq, jarëm, nuk e kimi bëmi me në gjithë mejde. Ne kimi në kësë rëkët tonë, kemi gjuna tonë, jarëm, për një punë e kimi saklamë. Asë një herë, nuk e kimi rapi shman imanit, jarëm. Qëtë mund kemi ditën se i e njave nuk ka posteni, arë në pasë rahmetit tanë nuk ka, nësi të kishë mi bërë gjuna e jarë, nuk kemi bërë për i natit tanë, gjuna e asë njerë. Po kemi bërë gjuna e se në ka në kështru të iska, jemi habitën, jemi humën, jemi dalashit për atë, ama gjuna me të bërë vetëm për i natit tanë me e bërë gjuna e asë njerë e jo, ja, për arë njëna. Më shirona se ne jemi gjuna qarë, ne jemi më katar, ja, më shirona neve dhe gjithë më katarë më shirojë Allah. O zonë në rrugën të anë, në rrugën e Muhammed Mustafas, dhe që qëtojë dhe vazhdojmë të që kjo pi, se këtë pi ka të folës shumë, edhe disa shkaqe tjera të cilët i kanë lënë braba muslimanët. Ne nga ta nuk imi të gurë, si si në gjumë vazhdojmë këtë temë të cilët kemi njësë, Zotin Shala dhe i mundëson që qemi ne ata të cilët i qelim i sinkja, belarimi. Qemi në ata të cilët me punën tonë e vetë të tonë i ullëzojnë rrugën e Muhammed Mustafas. Zati, zate mas mirti, ma punë e vishme, ma e vlefshme, ma e dashme të Zotit, se si që një parë me i mlejë dhe e vlatë të ratë dhe me i drejtu në rrugën e Zotit, nuk ka vëtirë të njënë, të këtë nukës nuk ka. Si që një parë dhe vlatë të vetë të rëqme i parë.
Si që një babë e amësu namazin fëmijëve, me e ma fëmijë në gjami nga të veti, ani pëse a i vare, po që për fëmijëve në gjami, po gjithë mua nga na fëmijë në gjami jo bu. Na u banë në shumë të mëlojtëri, nuk në doa në shocullë në gjami. Merë mëre nga të veti se Muhammed Mustafa e në ka mësu. Merë fëmijë, një pindan nga të veti, ma një mësoja në namazin, se që cakë ja mësoj që ato serijet që për ishirin, janë bot dalur të kërija. Ismun, i najhelmun, najhelmoj që të nëkush me prodromat e huja, kushinët e huja për najhelmoj që për e pregatit i nushimin ata kushinët edhe për javjapin nipëve tonë dhe mesave tonë. Ja, bruna, rabbe lajmi, bruna, Allah i man, bruna, osot, afrona, osot, ashtona, osot, jep të dashurin me svetë, osot, shlëm dhe e gjetin mesin tonë dhe rinia jonë, lilla e fatima.